Limon dhe vaj ulliri, ja pse duhet ta pini me stomakun bosh për të parandaluar këto probleme. Vaji i ullirit në kombinim me limonin është një nga recetat alternative që ka kohë që përdoret edhe në lehtësimin e një sërë komplikacionesh. Një lugë çaji vaj ulliri me limon do ju japë një sërë përfitimesh për shëndetin. Disa prej tyre do t'i rendisim në këtë video sipas The Health Site. Mbështet shëndetin e zemrës. Ndër përfitimet më të mira shëndetësore të këtij kombinimi është pikërisht shëndeti kardiovaskular. Vaji i ullirit është i pasur me acide yndyrore që ndihmojnë uljen e inflamacionit të keq dhe për pasojë rrisin përmirësimin e qarkullimit të gjakut dhe ruajnë shëndetin e venave dhe të arterieve. Ato pastrojnë mëlçinë. Nëse pini esëll në mëngjes do ju ndihmojë në pastrimin e toksinave nga mëlçia. Ndihmon gjithashtu edhe në përmirësimin e qarkullimit të gjakut. Ndihmon edhe në shëndetin e lëkurës. Prandaj kombinimi i kësaj recete në dietën tuaj do të jetë një mundësi e shkëlqyer për të lehtësuar një sërë problematikash, citojnë ekspertët Healthline.